Fund viti është në Prag. Përballë vazhdimit të dritave që i shekullon në qytet, si pjesë e dekorit të festave qëndrojnë ata, që përfaqësojnë një tjetër realitet, lypsit. Një realitet që na shoqëron në përditshmërinë tonë, por që bëhet më i ndjeshëm në fund vit. Të dënuar për të qenë pjesë e rrugës, tashmë ata përfaqësojnë një armatë. Kjo zgjedhje e diktuar nga varfëria dhe pasiguria sociale në vendin tonë i detyron të dalin, të shesin apo thjesht të lypin. Shumica prej tyre janë fëmijë nga mosha 6 deri në 17 vjeç. Aktualisht në situatë rrugë janë afro 3000 persona, por shifrat reale janë shumë më se kaq. Ofertat për shkollim apo aktivitete edukative nga ana institucioneve shtetërore janë të pakta për të mos thënë se mungojnë fare. As rregullat e vendosura për frenimin e COVID-19 nuk i kanë larguar nga rruga, për arsyeën e thjeshtë se nuk kanë një strehim mbi krye. Mëngjesin e sotëm ato mund të vire re lehtësisht të shtrirë në të ftohtë jashtë galerisë arteve pamore Nikolet Vasia të qytetit. Vetëm pak metra i ndan nga godina e bashkisë, por gjithmonë larg vëmendjes së titullarëve. Përtej tablove të ekspozuara qëndrojnë portrete të vërtet njerëzor që janë të detyruar ta kalojnë natën jashtë, më të vërtetët për ngadhimja që mbartin mbi supe. Shpesh ndryshojnë vendin ku flen, por gjithmonë jashtë në të ftohtë. Në këtë ditë të ftohta të fundvitit, kur tryezat mbushen plot, ky kontrast të bie më shumë në sy. Asnjë fest nuk mund t'i udhërojë atyre lumturinë. Të jetosh kohën në migjenit pa migjenin, të dënuar pafajsisht për të vuajtur gjithë jetën dhe për të vazhduar sagën e dhimbshme, pa shpresë, pa shpëtim. Por kudo që do të zgjedh të kalojë në sheshin e dekoruar për fundvit, do të shohë që nuk do të mungojnë ata. Përfaqësuesit e një realiteti të trisht që nuk mund të zbukurohet nga asnjë fest.